kemi për detyrë të garantojmë vazhdimësi normale të qeverisjes aty ku ne kemi fituar bashkitë dhe ku praktikisht kemi dy vakanca. Besoj që kjo po ndodh, ndërkohë që përsa I përket Shkodrës nuk ka një vendim edhe për fat keq. Shkodra është në situatën më të rëndë nga kjo pikë pamje sepse ka një kryetare që është kryetare dhe s'është kryetare dhe faktikisht ka një vakum në këtë aspekt, por kjo është një çështje që siç thash ose siç e thatë dhe ju, nuk është në dorën tonë dhe nuk kemi ne si e zgjidhim, por thjesht presim që të marrë një zgjidhje.